s'ka ndodhur diçka ateshit. Jo, asgjë për të frikësuar. Çfarë ndodhi djalit tim? Janë humbur në det. Çfarë po thua? Ku është ateshi? Helmi më nga ushimi, është hapur damari, është dhënë oksigen. Asla. Ku i dërgove ti fëmijët? Ha? Nën. Ku i dërgove? Nën. Ti mos u përzi. I thash vetës se jam shumë e pa fat. Në gjithë këtë det, e gjeta atë peshke cili më soli në këtë gjendje. Shiko, policia është duke e ndjekur ateshin, ndërsa farja liu e ka hepur dhe e ka dërguar atje. Një minut, një minut. Pse policia e ndjek atë?